Shikues nërruar, ju përshëndes, unë jemi së bashku me lajmet kryesore. Hetimi parlamentar mbi manipulimin e tips nxorri në publik ndërhyrjet e qëllimshme në këtë sistem të dhënash për interesa kriminale të eksponentëve të lidhur me qeverinë. Hetimi parlamentar mbi manipulimin e tips drejtuar nga deputeti Ervin Saliani nxorri në publik ndërhyrjet e qëllimshme në këtë sistem të dhënash për interesa kriminale të eksponentëve të lidhur me qeverinë dhe pushtetin, duke dëmtuar rënd sigurinë kombëtare. Përfundimet e këtij hetimi janë në bazën e mirë për ndjekje të mëtejshme nga SPAK, kështu shprehet zyra e Partisë Demokratike, referuar një reagimin nga qelia e burgut të Fierit, të ish deputetit demokrat për këtë çështje. Saliani është dënuar me një vit burgim për dosjen Babale me akuzën e kallëzimit të rem, sipas rregullores të konkluzioni i përcjellën organit të akuzës nga kuvendi. Është zbuluar sekretaria e kuvendit, Spiro Pali, ka shkelur rregulloren dhe mban asirtar për të afateve të përcaktuara dosjen e firmosur nga Ervin Saliani, që tani më duhet të ishte në SPAK. Tensionet prej dy ditësh te Komisioni Hetimor për Shëndetësinë, Koncesionet e Sterilizimit dhe Check-up nuk kanë sjellë vetëm përplasje verbale dhe akuza me spalve politike, por edhe një reagim nga ana e ish-ministrit të Shëndetësisë, Ilir Beshaj. Tensionet prej dy ditësh te Komisioni Hetimor për Shëndetësinë, Koncesionet e Sterilizimit dhe Check-up nuk kanë sjellë vetëm përplasje verbale dhe akuza me spalve politike, por edhe një reagim nga ana e ish-ministrit të Shëndetësisë, Ilir Beçaj, që nuk arriti të dëshmonte dot pasi opozita dhe majoranca nuk ranë dakord për procedurën. I arrestuar për fondet e sa SPAK dhe në proces për koncesionin e sterilizimit, Beçaj reagoi me 14 nëntor për ato që ndodhi gjatë 16 orëve të ditës së djeshme. Në pritje dhe deri në orën 2:20 të mëngjesit, reagimi u bën nëpërmjet avokatit të tij. Ai thotë se u përball për 2 ditë me radhë dje për 14 orë pa ndërprerje me fyerje dhe talje, teksa priste të dëshmonte. Beçaj deklaron se u përball me fyerje dhe talje nga më të ndryshme prej deputetëve demokrat, duke përmendur ato me emra, teksa shton se nuk mund të lejonte në përkombjen e dinjitetit të tij. Beçaj mohon se ka kërcënuar ndonjë prej deputetëve opozitar. Ka ndruar jetë në spital disa orë pas plagosjes 52 vjeçari Eduard Reçi. Ngjarja ndodhi rreth mesnatës së djeshme në afërsi të Fakultetit Ekonomik në Tiranë. Reçi u transportua te spitali i traumës, por nuk e doli dot u mbjetonte plagëve të marra. Disa orë pas plagosjes me armë zjarri ka ndëruar jetë në spital 52 vjeçari Eduard Reçi. Ai u plagos në orët e vona të mbrëmjes së të mërkurës te rrugë Elbasanit në Tiranë, ku u qellua me një plumb në kokë. Ngjarja ndodhi rreth mesnatës së djeshme në afërsi të Fakultetit Ekonomik në Tiranë, aty ku kishte ndërtuar një nga pallatet në rrugën Faikonica. Reçi u transportua te spitali i traumës, por nuk ja doli dot u mbjetonte plagëve të marra. Reçi njihet si biznesmen dhe pronari i disa subjekteve në atë zonë, ndërsa mësohet se më parë ka punuar dhe ish drejtori në Shish. Policia ka kryer veprimet hetimore dhe po punon për identifikimin e autorit ose autorëve, teksa janë sekuestruar dhe pamjet e kamerave të sigurisë në zonën ku ndodhi atentati. Ndërkohë që autori është në arrati, ende i pa identifikuar nga policia. Shkaqet e ngjarjes së rënë nuk dihen ende, por dyshimet paraprake janë për një atentat të mundshëm. Dy persona kanë humbur jetën nga një aksident i rënd që është regjistruar mëngjesin e kësaj të njëjtë në aksin rrugor të Pelem Fier. Një aksident i rënd me pasojë vdekjen e dy personave është regjistruar mëngjesin e kësaj të njëjtë në aksin rrugor të Pelem Fier. Aksidenti ka ndodhur rreth orës 5:30, ku shtetasimi inicial e sa, duke drejtuar automjetin tip Autobot, ka përplasur automjetin tip Ford me drejtues shtetasim VA. Si pasojë përplasjes së fortë kanë humbur jetën në vend ngjarje drejtuesi automjetit tip Ford dhe bashkëshortja e tij, e cila ishte pasagjere që ndodhi në këtë automjet. Skaq drejtuesi automjetit tip Autobot dhe pasagjera që ndodhi në këtë automjet ndodhen në spital për ndihmë mjekësore, teksa mësohet se janë jashtë rrezikut për jetë, ndërkohë grupi hetimor po punon për sqarimin e plotë të rrethanave të aksidentit, si e të shkakut që solli aksidentin. Shërbimi meteorologjik ushtarak paralajmëron se Shqipëria do të përfshihet këtë të njëjtën nga një moti paqëndrueshëm. Shqipëria do të përfshihet të njëjtën nga një moti paqëndrueshëm. Shërbimi meteorologjik ushtarak njofton se rreshtet e shiut pritet të jenë prezente që në orët e para të 24 orëshit në pjesën më të madhe të territorit me intensitet të ulët deri mesatar, ndërsa në jug rreshtet parashikohen të fitojnë intensitet deri të lartë. Në orët e mesditës dhe pasdites së ditës së njëjtë rreshtet e shiut fillojnë intensitet lokalisht deri të lartë në zonën qendrore të vendit, ndërsa në pjesën tjetër të territorit rreshtet shiu me intensitet të ulët deri mesatar. Era herës rreshtet pritet të jenë në formë shtrëngatave shoqëruar me shkarkesa elektrike. Në orët e mbrëmjes rreshtet e shiut lokalizohen vetëm në jug lindje të vendit, në zonën e Alpeve dhe në veri lindje që në orët e para të 24 orëshit dhe deri në orët e mesditës në lartësi mbaj 1000 dhe 1200 metra. Do të ketë rreshtje bore me intensitet të ulët, ndërsa në Alpe rreshtje bore me intensitet deri mesatar, ndërkohë valizimi në det pritet të jetë i fortës 2 deri në 3 ball.
Qeveria Shqiptare dhe Emiratet e Bashkuara Arabe po krijojnë një kompani të përbashkët publike të shtypshkrimit të letrave me vlerë. Lajmi është dhënë edhe vetë nga kryeministri Edi Rama gjatë vizitës në kryeshtetin Baku të Azerbajxhanit. Qeveria Shqiptare dhe Emiratet e Bashkuara Arabe po krijojnë një kompani të përbashkët publike të shtypshkrimit të letrave me vlerë. Lajmi është dhënë nga kryeministri Edi Rama gjatë vizitës në Baku, ku theksoi se ky projekt i rëndësishëm tashmë po hyn në fazën e zbatimit. Aktualisht shtypshkronja e letrave me vlerë është institucion i vetëm i shtetit shqiptar i specializuar në prodhimin e dokumenteve zyrtare me vlerë monetare dhe ligjore. Aktivitetet kryesore të saj përfshin shtypjen e biletave, faturave, pullave fiskale, biletave të lotarisë dhe formulave me numrin serial, të cilët njihen sipas legjislacionit shqiptar si letra me vlerë. Këto materiale përdoren nga institucione të ndryshme dhe subjekte tregtare brenda Republikës së Shqipërisë. Institucioni operon në mbikëqyrjen e Ministrisë së Financave dhe ka një përvojë prej 30 vitesh në këtë fushë, duke filluar veprimtarinë e tij si ish tipografia ushtarake. Objekti i veprimtarisë së shtypshkronjës së letrave me vlerë përfshin prodhimin një gamë të gjerë dokumentash të personalizuara, përfshir dokumenta me numër serial që janë të nevojshëm për transaksione të ndryshme, ekonomike dhe administrative. Tashmë duket se ky institucion do të funksionojë në partneritet me Emiratet e Bashkuara Arabe. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka marrë pjesë në stërvitjen e realizuar nga FSK në ditën e vizitorëve të shuar të ushtrimit fushor Ujku i Çelikt. Forcat e sigurisë së Kosovës dhe kanë realizuar ditën e vizitorëve të shquar të ushtrimit fushor Ujku i Çelikt si proces kulminant i një pune dyvjeçare në validimin e regjimentit të dytë të këmbësorisë. E tërpranishëm në këtë ushtrim kanë qenë liderët të vendit dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, i cili ka vlerësuar si një sukses të jashtëzakonshëm ushtrimin ushtarak Ujku i Çelikt, i cili u realizua dje me pjesëmarrjen e mbi 1000 ushtarëve të forcave të sigurisë së Kosovës. Sipas tij, ky është ushtrimi më i madh dhe më i sofistikuar që ka realizuar FSK-ja deri më tani, në një shembull i përkushtimit të Kosovës në forcimin e kapaciteteve të saj mbrojtëse. Të gjendur në këtë ngjarje, kryeministri Kurti ka përmendur trefishimin e buxhetit në ushtri. Në lidhje me këtë temë ka folur edhe deputeti Anton Quni. Ai thotë se FSK-ja çdo ditë më shumë është më afër ngritjes së kapaciteteve të plota operacionale. Quni përmend dhe ushtrimin e fundit Ujku i Çelikt, për të cilin thotë që autoritetet e specializuara e bën vlerësimin e detajuar. FSK-ja çdo ditë më shumë është më afër ngritjes së kapaciteteve të plota operacionale. Sipas planit gjithëpërfshirës së tranzicionit të miratuar në vitin 2018, këto kapacitete duhet të arrijnë deri në vitin 2028. Me ngritjen e kapaciteteve, operacionaliteti i njësive të FSK-s mundet më vërtetuar me ushtrime fushore, ku zgjidhet një mori e detyrave në presionin e kohës dhe me burime të limituara. Presidenti Avjosa Osmani ka takuar mbrëmë në një dark pune komandantin e KFOR-it, General Major Enrico Barduani, me cilin u diskutuan çështjet e sigurisë në vend. Presidenti Avjosa Osmani ka takuar mbrëmë në një dark pune komandantin e KFOR-it, General Major Enrico Barduani, me të cilin u diskutuan çështjet e sigurisë në vend. Në këtë takim, sipas një njoftimi nga presidenca, Osmani nënvizoi përkushtimin e vazhdueshëm për një Kosovë të sigurt dhe stabile, si parakush për zhvillimin e prosperitetit, ndërsa rikonfirmoi rëndësinë e koordinimit nëpërmjet institucioneve të Kosovës dhe partnerëve ndërkombëtar për çështje të sigurisë me qëllim të mbrojtjes së të gjithë qytetarëve dhe mbrojtjes së suverenitetit të vendit. Në këtë linjë, presidenti Osmani vazhdon të ketë takime të rregullta me komandantin e KFOR-it me qëllim të thellimit të bashkëpunimit me partnerët e sigurisë, veçanërisht me NATO-n, thuhet tutje në njoftim. Presidenti Osmani shprehu mirënjohje për KFOR-in, i cili ka shtuar numrin e trupave, e të cilët po mbështesin institucionet e Kosovës në patrullim të kufirit me Serbinë. Presidenti ripotencoi rreziqet që vijnë nga taktika destabilizuese të Serbisë, sidomos për shkak të mungesës së dhënjes së përgjegjësisë nga ana e Serbisë, si për aktin e agresionit të shtatorit 2023, ashtu dhe për sturmin në Dekpojt në maj 2023. Sipas ekspertit të sigurisë Drizan Shala, qasja Shqipërisë në Karshi Ballkanit Perëndimor do të ndryshojë në administratën e Donald Trumpit. Është e vërtetë që administrata aktuale ka bazuar politikën e saj për Ballkanin Perëndimor, në shpresën se Serbia përfundimisht do t'i kthejë shpinën Kinës dhe Rusisë dhe do përqafojë një kurs pro-perëndimor dhe një qëndrim rajonal konstruktiv. Dhe është e vërtetë se kjo vështirëse ka pasur sukses. Beogradi nuk i ka përmbushur pritshmëritë e presidentit në largim Joe Biden. Ajo në mënyrë indirekte ka furnizuar Ukrainën me armë, po ajo ka refuzuar gjithashtu me krenari të vendosë sanksione ndaj Rusisë, lidhur me pushtimin në shkallë të plotë të vendit nga Moska. Mbajtje marrëdhënie të ngushta me Kinën dhe vazhdoi të luante një rol destabilizues në rajon, shpreh Shala. Sulmi i terroristit Banskës që përshkallëzoi tensionin në veri të Kosovës mund të ketë ndodhur në djeninë e Rusisë, madje ky vend mund të ketë ndihmuar në planifikimin e ngjarjes së shtatorit të vitit kaluar.
Sulmi terrorist i Banskës që përshkallëzoi tensionet në veri të Kosovës mund të ketë ndodhur me dijenin e Rusisë. Madje ky vend mund të ketë ndihmuar në planifikimin e ngjarjes së shtatorit vitit kaluar, kështu thuhet në raportin Kosova në diskursin e politikës së jashtme ruse, që u prezantuar në kuadër të konferencës ndikimi aktorëve të huaj në sigurinë kombëtare, organizuar nga qendra kosovare për studime sigurisë. Sipas raportit, në javët para sulmit, zyrtarët rus dolën vazhdimisht me paralajmërime të forta për një krizë të afërt në Kosovë, duke fajsuar perëndimin për gjyqështyrje në rajonin drejt konflikteve. Jeta Losha, autori i raportit, shpreh. Në datën 9 qershor 2023, Lavrov lëshoi një deklaratë duke thënë se do të ketë pasoja të paparashikueshme në Ballkanin Perëndimor, nëse situata në Kosovë vazhdon të keq trajtohet. Ndërsa disa ditë pas sulmit, zëdhënësja e ministrisë së jashtme ruse Zakharova tha se gjithë kjo që ndodhi erdhi për shkak të veprimeve të Kurtit. Për spastrim etnik të serbëve në Kosovë, para së gjithash në raport duhet se Kosova është më shumë se thjesht çështje territoriale për Rusinë, por ajo është simbol gjeopolitik i rezistencës në integrimin euroatlantik të Ballkanit Perëndimor. Kosovës i rekomandohet të forcojë aleancat me shtetet aleate, duke nisur edhe nga koordinimi i politikës jashtme me Shqipërinë. Një ngjarje e rëndë ka tronditur qytetin e Klinës mbrëmjen e 13 nëntorit, ku dy të rinj u vranë me armë zjarri në një lokal. Policia ka arrestuar autorin e dyshuar të vrasjes, Adrian Hoti, 21 vjeç, djali i kandidatit të LDK-s për kryetar të Klinës, Besim Hoti. Një ngjarje e rëndë ka tronditur qytetin e Klinës, mbrëmjen e 13 nëntorit, kur dy të rinj u vranë me armë zjarri në një lokal. Policia ka arrestuar autorin e dyshuar të vrasjes, Adrian Hoti, 21 vjeç, djali i kandidatit të LDK-s për kryetar të Klinës, Besim Hotit. Ngjarja ndodhi pas një konflikti të mëparshëm ku autori nxorri armën dhe qelloi dy persona, duke lënë njërin prej tyre të vdekur në vend dhe tjetrin të plagosur rënd. Ky i fundi ndroi jetë pak çaste më vonë në spital. Viktimet janë kushërinj Albison Shlivova dhe Rexhep Shlivova. Policia ka konfirmuar se motivet e vrasjes janë ende të paqarta, por dyshohet se konflikti mëparshëm mes autorit dhe viktimave ka luajtur rol në tragjedinë. Adrian Hoti është arrestuar nga autoritetet pas ngjarjes së pompat në paraburgim për hetime të mëtejshme. Sipas mediave të Kosovës, autori dhe viktimat dyshohet se kishin pasur një histori konflikti që ka përfunduar me këtë tragjedi. Ngjarja ka shkaktuar tronditje të sjellë në qytetin e Klinës, ku shumë banorë janë shokuar nga humbja e dy jeteve të reja. Një shpërthim i fuqishëm ndodhi mëngjesin e së mërkurës në Sevastopol të Krimes, ku një makinë shpërtheu duke lënë pas një ushtar rus të plagosur rënd. I dëmtuari u nxor nga automjeti dhe u transportuar në spital, ku ndroi jetë për shkak të plagëve të marra. Një shpërthim i fuqishëm ndodhi mëngjesin e së mërkurës në Sevastopol të Krimes, ku një makinë shpërtheu duke lënë pas një ushtar rus të plagosur rënd. I dëmtuari u nxor nga automjeti dhe u transportuar në spital, ku ndroi jetë për shkak të plagëve të marra. Në të njëjtën ditë, Rusia nisi një sulm të kombinuar ndaj qyteteve ukrainase, për të cilën presidenti Volodymyr Zelensky raportoi në një postim në X. Ai theksoi suksesin e mbrojtjes erore të Ukrainës, që arriti të rrëzonte raketat balistike dhe ato të lundrimit, si rreth 90 dronë të lushuar nga Rusia. Zelenski theksoi rëndësinë e mbështetjes ndërkombëtare duke falendëruar partnerët për ndihmën e ofruar në furnizimin me raketa përgjuese dhe sisteme mbrojtjeje aerore. Ai pohoi se dorëzimi në kohë i raketave për mbrojtjen aerore dhe prodhimi sistemeve të luftës elektronike janë përpjekje jetike për shpëtimin e jetëve. Zelenski shtoi se çdo operacion i suksesshëm i mbrojtjes aerore shpëton jetë dhe mbron infrastrukturën kritike. Ai përfundoi duke theksuar se suksesi i forcave ukrainase është çelësi për përfundimin e luftës. Trupat ruse kanë intensifikuar sulmet në disa sektore të frontit lindor duke përpjekur të thyen mbrojtjen e Ukrainës. Zyrtarët ushtarak të Kievit paralajmërojnë se sulmet ruse mund të intensifikohen edhe në rajonin e Zaporizhzhia në të ardhmen e afërt. Trupat ruse kanë intensifikuar sulmet në disa sektore të frontit lindor duke përpjekur të thyen mbrojtjen e Ukrainës. Zyrtarët ushtarak të Kievit paralajmërojnë se sulmet ruse mund të intensifikohen edhe në rajonin e Zaporizhzhia në të ardhmen e afërt. Në rajonin lindor të Donetskut, forcat ruse janë duke përpjekur të thyen mbrojtjen ukrainase, duke avancuar drejt qyteteve Kurakov dhe Provkovsk. Sipas raportimeve dhe pamjeve të geoetiketuara nga forcat ukrainase, trupat ruse kanë bërë përparim me dy njësi të mekanizuara sulmi në jug të Kurakovës, duke avancuar në zonën veriore dhe verlindore të dalne, si dhe në fushat dhe në lindje dhe juglindje të qytetit. Instituti për Studimet e Luftës me bazë në Washington ka raportuar se avancimi rus prandalne ka mundësi të synojë kalimin për te një servën banimesh përgjatë autostradës në veri të Vuledar, duke u përndjekur të krijojnë dhe një sfidë rëndësishme për mbrojtjet e Ukrainës. Ne me kaq po mbyllim të nderuar teleshikues, bashkimi sërish në edicionin e radhës.